në promovimin e librit të ti. Metodat e avancuara të kërkimit shkencor është libri më i ri që i është shtuar radhëve të botimeve shqiptare nga pedagogu i Luarasi, doktor Nazmi Xhomara. Stafi akademik dhe studentët e universitetit ku profesori jep mësim kanë pasur mundësinë të jenë pjesë e promovimit të këtij libri të veçantë. Në fjalën e tij, Xhomara falenderoi të gjithë të ftuarit për pjesëmarrjen dhe më tej u shpjegoi pse lindi nevoja e publikimit të librit. Shumë faleminderit që gjetët kohën dhe mundësinë të vini për të marrë pjesë në këtë ceremoni. Rektori Luarasit, profesor doktor Etem Ruka, e vlerësoi këtë libër si unikal përsa i përket kulturës së kërkimit në Shqipëri. Ai shtoi se botimi do t'i vinë në ndihmë studiuesve të gjitha fushave. Një libër të tillë nuk e kam parë asnjëherë deri më sot. I ka munguar kulturës së kërkimit në Shqipëri. E them me bindje plot, kjo është një libër unikal. Është një par i këtij lloji, dhe nuk është se është i vlefshëm vetëm në një fush, por është një informacion metodik, do të thoshë, i vlefshëm për të gjithë kërkuesit e të gjitha fushave. Autori i metodat e avancuara të kërkimit shkencor, doktor Nazmi Xhomara, tha se kërkimet e mirëfillta shkencore janë një sfidë për Shqipërinë. Në ndihmë të autenticitetit, profesori sjell këtë libër si një udhërrëfyes për të kryer hulumtime e studime të mirëfillta. Presupozon trajtimin e të gjithë metodave, qasjeve kërkimore, teknikave që përdoren në kërkimin shkencor në shumë disiplina të akademike. Sa të mirëfillta janë kërkimet shkencore që kryejnë studentët tanë? Kjo është një nga sfidat që mendoj kanë edhe universitetet e tjera ose gjithë sistemi arsimor shqiptar. Ne jemi duke përpjekur që të përdorim ose të zbatojmë dhe programe anti-plagjatur. Pedagogu profesor doktor Ëngjël Pere, i cili ka shkruar parathënien e librit, tregon se cilat janë elementet kryesor për një kërkim shkencor. Ndërsa zëvendës rektori e Luarasi, Ani Dasho Sharko, thekson se universiteti ka sjellë një vizion ndryshe për pedagogët për sa i përket rolit të studimeve e hulumtimeve. Ky kërkim për mendimin tim ka tre element kryesor. Kërkimi varet nga vetë individi, varet nga intuita e tij. E dyta që them unë që ka të bëjë me kërkimin shkencor është ana materiale. Elementin e tretë shumë të rëndësishëm, që është rruga që duhet ndjekur. Kemi pasur një vizion ndryshe këtë vit për të trajnuar të paktën pedagogët tanë në metodat e mësimdhënies në fillim të vitit. Ideja është që ne duhet jemi lokomotivë inovative përkundrejt inovacionit në kërkimin shkencor. Metodat e avancuara të kërkimit shkencor synon të zhvilloj tema të strukturuara e madje përmban shumë referenca nga autorët më në zë të kësaj fushe. Libri do të shërbejë si një bazë e rëndësishme metodologjike për të gjithë studentët në nivelin bachelor, master dhe doktoratur, si dhe për studiuesit për të krijuar dhe zhvilluar kërkime sasiore dhe cilësore, bazike dhe të aplikuara në disiplinat të ndryshme shkencore.